Për të demonstruar rregullat e emërtimit të alkoolive, do të provojmë të emërtojmë komponimin e vem. Së pari, identifikojmë vargun më të gjatë karbonik, në të cilin është i lidhur grupi hidroksel dhe numërojmë atomet e karbonit. Duhet mbajtur mend që vargu karbonik numërohet nga ana më afër grupit hidroksel. Pasi që vargu përbën nga 5 atomet e karbonit, emri i komponimit do të rrjedh nga pentani. Emrit të hidrokarburit i shtojmë prapashtesën ol. Pastaj përcaktojmë pozitën e grupit hidroksel. Është i lidhur në atomin e parë të karbonit. Kështu shkruajmë numrin 1 para prapashtesës ol. Vargu i hidrokarburit është i degëzuar, prandaj duhet të përcaktojmë edhe pozitën e çdo zëvendësuesi ose substituenti, ashtu si për hidrokarburet. Alkooli ynë ka një grup metil të lidhur në atomin e karbonit me numër 4, kështu që shkruajmë parashtesën metil në fillim të emrit dhe numrin 4 përpara. Emri sistematik i alkoolit tonë është 4 metil pentan 1 ol.